mirëmbrëma dhe përshëndetje gjithëve. Do të jemi sot me një bisedë të shkurtër, shpresoj, sa më të shkurtër, për të komentuar 2-3 zhvillime të shpejta që kanë ndodhur për arsye se ne ju tham që do të ketë zhvillime shumë, do të ketë zhvillime, si që përshohim tragjike, ju gjithë sot ka pushtuar rrjetet sociale, ka pushtuar internetin, ka pushtuar Instagramin, fotoja e studentëve të cilët ponziren me shkelma. Ponziren me shkelma nga konviktet e tyre, sepse do të strehohen disa qytetarë afgan të cilët po largohen nga vendi i tyre. Ju gjithë i keni parë këto pamje, ju gjithë e keni parë se si po katandisë. Fëmijët e shqiptarëve me valigje në përduar tek qyteti studenti, fëmijët e fukareve të Shqipërisë, fëmijët e atyre që nuk kanë mundësi të marrin shtëpi me qira, nuk kanë mundësi të jetojnë ndryshe, nuk kanë mundësi të studiojnë ndryshe, nuk kanë mundësi të kalojnë një jetë ndryshe, dhe ata i kanë marrë, i kanë nxjerrë me shkelmë, dhe në vend të tyre do të vinë miqtë e kryeministrit nga Afganistani. Miqtë nga Afganistani do të vinë dhe do të nxjerrin studentët me shkelmë në rrugë që ata të hyjnë dhe të zënë vendin aty. Nëna dhe baballarët i kanë rritë me aq mund, i kanë rritë me aq sakrificë. Vinë nga zonat më të larkëta të Shqipërisë, vinë nga zonat më të thella të Shqipërisë, vinë nga qytetet, vinë për një jetë më të mirë, vinë për të me sakrificat jashtëzakonshme të studiojnë diçka, të përgatiten për jetën e vështirë që e pret secilin në këtë botë të rrezikshme dhe të tmerrshme që po vjen. Ju i keni dërguar fëmijët tuaj në Tiranë dhe ata po anëzirin fëmijët me shkelma. Dilni ju se kanë ardhur miqtë e kryeministrit nga Afganistan. Pra, në një deklaratë të tij sot, po thonte, po shkruante, po deklaronte kryeministri i Shqipërisë që shikoni se unë nuk më ka kërkuar njëri t'i sjell afganët këtu, por është lidhja e këtij shpirtërore me traditën, me besën, me burrinë dhe zakonet e mira shqiptare, ato të cilat e kanë shtyrë kryeministri shqiptar që të pres mysafirët nga Afganistan. Përse po luaj këta të poshtër, këta gënjeshtar dhe mashtrues me tezën e racizmit? Si është racist dikush të cilit nuk i jepet asnjë arsye, asnjë shpjegim, racional ose jo racional, nuk i jepet askujt asnjë shpjegim, pse kanë ardhur, sa do të rinë, sa është numri i tyre, për sa kohë do të qëndrojnë në Shqipëri, cila është balanca e gjinive ndërmjet tyre, sa meshku janë dhe sa femër, sa burra dhe sa gra, që ne të kuptojmë procesin në tërsinë e tij dhe të kuptojmë se çfarë jemi duke gatuar për këtë popull, ju maskaret e mdhej, me në krye shefin dhe krye shefin e maskareve, kreu i qeverisë shqiptare. Kohë më parë, ju i keni parë edhe në qasje dhe në dalje që i keni patur në Facebook, ne kemi qenë të pranishëm ku i keni mbështetur studentët tek protestat e tyre. Kemi qenë të pranishëm edhe me shkrime, edhe me mbështetje politike, por edhe me prani fizike në sheshë. Dhe,
vjen një moment në cilin ata i gënjejnë studentët dhe u thonë që mos u gënjeni dhe mos e politizoni. Dhe ata nuk e kuptojnë dhe nuk e kuptuan sepse makineria e manipulimit është shumë e madhe, ata nuk e kuptuan dhe nuk e kuptojnë se gjithçka në këtë vend është politikë. Gjithçka në këtë vend është politikë. Gjithçka në këtë vend është politikë. Dhe nuk mundet të arrini në kërkesat tuaja, në nevojat tuaja, në të drejtat tuaja qytetare pa u marrë me politikë. Studentët janë nxjerrë me shkelma dhe gjithë Shqipëria është duke qarë, po është duke qarë në Facebook, sepse Mark Zuckerberg e ka dhënë mundësinë që të qash në Facebook pa qarë në lot, e ka dhënë mundësinë që të qash me protesta dhe të bësh protesta në Facebook po të mos zbresësh në rrugë, dhe i ka dhënë mundësinë që të dashurosh në Facebook, të shash në Facebook, të qash në Facebook, të habitesh në Facebook dhe të pëlqesh në Facebook. Ju mashtruan të dashur student kur ju thanë se nuk duan të politizojmë çështjen tuaj. Në fakt e gjitha është një politikë, vëllezër dhe motra, të dashur i tan student. Gjithçka është politikë. Studentët kanë organizuar në të gjithë botën, janë AIKA, janë generatori, janë fuqia e një kombi, janë energjit më të freskët një kombi, janë energjit më të pastrat një kombi, por ata ju kanë butuar fatkesisht me intrigat e tyre djallzore që t'ju lënë jashtë politikës. Sepse ata nuk duan që ju të merreni me politikë. Ata duan që ju të ulni kokën, të harroni politikën, dhe në momentin që ndodhë një zhvillim i madhë politikë, ju nuk jeni më në gjëndje, asë ne nuk jeni më në gjëndje të mbroni vetë tuaj, dhe asë ne nuk kemi më që të bëjmë. Pse vëllezër dhe motra dashur shqiptar, përse student o krijesat më të bukura të këtij kombi, o njerëzit, kush vjen në Shqipëri, çdo i huaj që vjen në Shqipëri, thot që janë këta njerës ka ishtë bukur, që janë këto goca dhe që unë atëri ka ishtë matmiqen. Mos bini në kurthin e tyre që ju thonë, mos u merni me politikë, mos e politizoni, sepse ja çfarë ju bën politika. Politika është ajo që kontrolon gjithçka, dhe ju duhet jeni pjesëmarrës në të, sepse për ndryshe do t'ju marrin me këpuc, do t'ju pështyn, do t'ju poshtërojnë, do t'ju përzën nga konvikti, do t'ju përzën nga konvikti, do t'ju përzën nga shtëpitë tuaj, do t'ju përzën nesër pas nesër të gjithve nga Shqipëria, siç po na përzën të gjithve sot. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse ata kanë ngritur kurthin e mos e turpit të marrjes me politikë. Ata kanë ngritur kurthin dhe pislëkun e të qenit njëri i angazhuar në politikë. A dini se ata që po luftojnë në Afganistan sot, ata që luftuan e morën titullin e tyre Taliban se ishin student kur dolën për të luftuar. Rama sigurisht mund tjetë duke bërë ndo një hakmarje ndaj studentëve shqiptarë, sepse ata ndoshta i kujtojnë ati talebanët, pra armiqtë dhe kundërshtarët, e njerëzve që zemra e ti e madhe i ka marrë dhe do t'i sjellë për në Shqipëri. Ju e dini çfarë kanë bërë studentët në Francë, në Angli, në Amerikë, në Kinë, në botën, në lindjen e mesme, në të gjithë botën. Rinia është AIKA e një kombi, është generatori i një kombi, është energjia më e pastër e një kombi. Dhe ata
duam që ju të mereni vetëm me emisionin për fifën. Ata duan që ju të mereni vetëm me hashash. Ata duan që ju të mereni me Instagram, me Facebook, me TikTok. Ju duan të bëni gjithë ditën të mereni me gjëra të pavlera. Doni për shkak të kaloni ditën tuaj duke marrë çantën, krahët të dalni të bëni kokrën e qefit, që është bërë sot video më virale. Pra ju hutojnë me gjithçka që nuk ka lidhje me interesat tuaj vërtet. Ata janë të pabes, dhe pabesia është gjëja që ata dinë të bëjnë më mirë. Pabesia është gjëja që ata dinë të bëjnë më mirë. Dhe duke qënë se sot ata pretendojnë se kanë hapur zemrën e tyre të madhe për emigrantët e huaj, përpiqen të na tregojnë, të na paraqesin ne përpara popullatës si njerëz racist, antihuman, antinjerëzor, të cilët fatkeqësisht po dalin kundër ca njerëzve që u ka rënë një fatkeqësi e madhe, dhe ne po i sjellim këtu në Shqipëri dhe po marrin ato pozat e gjinufqarit, e njeriut të shkret i cili prej ditës që e ka lindur nëna, ai nuk bën asgjë përveç se mirë. Ai mendon për gjithë botën, ky mendon për mujahidinët e Iranit, ky e ka mendjen tërë ditën ke ujgurët, ky e ka mendjen ku ka popull në botë. Ku ka popull në botë, zemra e këtij çahet t'u çoj avion dhe t'i sjell në Shqipëri. Më pyeti sot dikush dhe më tha, Krishni, ku do t'i sjell? Ku do t'i mbajmë gjithë këta dhe sa do të vinë? Vëllezër dhe motra shqiptar, 80% e territorit të Shqipërisë është sot bosh. 80% e territorit të Shqipërisë është sot bosh, është i braktisur. Shqipëria është një djerim e madhe. Dhe pse? Arsyeja është shumë e thjeshtë. Sepse regjimi i Tiranës, si që i ka nxjerrë studentët dhe i ka përzënë sot me këpucë nga konvikti në qytetin studenti, ashtu ka përzën për 8 vite 600 deri në 800 mijë shqiptarë nga ky vend. Dhe arsyeja kryesore që ju i shihni rrugët e Shqipërisë, qytetet e tjera janë të boshatisur. Sepse 2.400.000 deri në 2.500.000 shqiptarë kanë ngelur këtu. 1 milion të cilëve kanë ardhur në Tiranë. Vinë Tiranë për një jetë më të mirë, vinë për gjeti vënd pune, vinë për të maruar një shkollë, që të hanë bukë nesë. Dhe këta do t'i përzën me shke. Këta do t'i nxjerrin dhe nesër pas nesër, u thonë, shkoni se do t'a bëni mësimin nga shtëpia me internet. Do t'a bëni me internet, sepse nesër deli doktor X-i dhe Y-i, dalin dhe u thonë njerëzve me vratë në shtëpi se ka ardhur virusi, dhe njerëzit do të futen të gjithë në shtëpi, njerëzit do të fshihen në shtëpi dhe mësoni online, sepse konviktet na duhen për avokatët. A nuk e kuptoni që ky është një kurth dhe kjo është një lojë shumë herë më e madhe nga ajo që ata pretendojnë? Po si është e mundur ta besoj një logjik e thjesht njerëzore, që një kryeministër i cili ka zbrazur vendin e tij dhe po e zbraz çdo ditë, ndjen dëmshuri dhe zemërgjërsi për një popull tjetër shumë larg nesh, me të cilin na lidh vetëm interesi i Iranit.